I ftuari i ditës. Miqtë e Radio Ngjarje, përshëndetje. Jemi në rubriken I ftuari I ditës. Me mua në studio është atë Grigor Pelushi, drejtues I Radio Ngjarje. Patër, përshëndetje. Përshëndetje Nikola, për gëzimin dhe për emisionet e reja që keni startuar pra në Radio Ngjarje të intervista e ditës. Në fakt, këtë emision me atë Grigorin do t'ja dedikojmë Radio Ngjarje, duke folur për ndikimin që ka patur ajo tek dëgjuesit tan, tek besimtarët e shumë të cilët na dëgjojnë në disa qarqe të vendit si në Tiranë, në Durrës, në Elbasan, në Fier dhe në Korçë dhe në rrethinat e tyre kuptohet. Por gjithashtu do të flasim dhe për risitë e reja që do të ofrojë këtë vit Radio Ngjarje. Flasim për sezonin e ri radiofonik të saj. E patër, në fakt, çfarë ofron Radio Ngjarje? Kuptoj që me vitet e fundit, me bekimin e kryepiskopit Anastas, janë bërë investime të shumta të panumërta në Radio Ngjarje, ku është shtrirë sinjali, kujtojmë para një viti është shtrirë sinjali në disa qarqe të vendit, në Korçë, në FM 88.7 MHz, në Fier, në 98.7 MHz, në Elbasan, në FM 93.4 MHz, ndërko, kujtojmë dhe në Tiranë dhe në Durrës, në 88.5 MHz. Me gjitha të investimet e Radio Ngjarje do të vijojnë, shpresojmë të kemi mundësin, pse jo të shtrimi dhe në disa qytetet e tjera të vendit, si në Gjirokastër. Megjithatë këto, t'ia lëm kohë sepse për momentin ende nuk janë realizuar. Sa I takon investimeve të brendshme, Radio Ngjarje ka ofruar tema shpirtërore, sociale, tema delikate të cilat kanë patur interesin e dëgjuesve. Shpesh herë ata na kanë telefonuar ose dhe mbas liturgjive në takimin ton në të dielën së bashku me rinin apo grupet e tjera ortodokse si takimet e grave dhe në enoritë e tjera të vendit në të gjitha mitropolitona ku kanë treguar interes për tema të ndryshme specifike të cilat ata kanë dashur që të informohen përmes valve tona apo jo. Unë ju falenderoj në fakt, Nikola, që përzgjodhët këtë temë që të flasim dhe të startojmë pra edhe këtë vit të ri, me qenë se vit të ri për neve të krishterët ortodoks nisë pra në datën 1 shtator, kështu që ky sezon I ri shpresoj që të jetë dhe të përçoj mesazhet e duhura, mësimet e duhura tek të gjithë dëgjuesit që ndjekin në Radio Ngjarje. Siç edhe ju e theksuat në fillim fare, dua të them që fal investimeve të bëra nga kryepiskopi Anastas, sigurisht që përhapja dhe shtrirja e sinjalit në shumë qarqe të vendit, pra në pjesë të madhe të vendit, ka bërë që Radio Ngjarje tashmë të jetë e pranishme dhe të jetë një nga radiot që ndiqet sot në vendin tonë. Radio Ngjarje është zëri zyrtari I Kishës Ortodokse Autoqefale të Shqipërisë, gjithashtu ajo është një dritare përmes së cilës përçohet mësimi I Kishës Ortodokse. Nëpërmjet temave të ndryshme të cilat trajtohen në këtë radio. Vlen të theksojmë gjithashtu faktin që është bërë evidente prania e Radios Ngjarje për shkak se të shumtë janë dëgjuesit siç edhe ju e thatë, të cilët jo vetëm kanë telefonuar, por na kanë shprehur mesazhe nëpërmjet faqeve tona, por edhe nëpërmjet numrave tanë telefonit apo edhe nëpërmjet takimeve që kemi patur, dhe sigurisht kjo na gëzon dhe qëllimi I kësaj radio është që t'i ofrojmë kësaj shoqërie vlerat që përçon dhe mëson besimi I krishterë ortodoks. Sigurisht ne kemi ndërtuar një program I cili përfshin, po themi, të gjitha grupmoshat, gjithashtu programi përfshin edhe temat ku mendoj që gjithë secili mund të marrë përgjigje të pyetjeve që ai ka. Sigurisht duke ofruar gjithmonë të vërtetën dhe duke ofruar mësimin e kishës të kulluar dhe të pastër dhe të qashtër ashtu siç kisha e shenjtë e predikon atë çdo të diel në kishat e saj, sa herë që kryet liturgjia inore në predikimet e saj, por edhe në çdo vend ku predikohet fjala e Zotit përmes kishës, nëpërmjet peshkoveve të saj, nëpërmjet teologëve të saj, nëpërmjet klerikëve të saj dhe katekistëve të saj. Në fakt, atë Grigori, si shtot dhe shëmpajisi, ku unë gjithi ofron mjaft vitamina shpirtërore për të gjithë lexuesit, për të gjithë besimtarit, ashtu dhe Radio Ngjarje është përpjekur që përmes mitropolitëve të vendit tonë, ku me bekimin e tyre, por dhe mendimin e klerikëve dhe të teologëve të ndryshme, jemi munduar sa do pak që të sjellim për dëgjuesve tanë dhe zërin e mitropolive të vendit. Kujtojmë këtu mjaft intervista që kemi realizuar në mitropolinë e shenjtë të Korçës, në mitropolinë e shenjtë të Gjirokastrës, të Beratit, Fierit dhe me radhë, kur kemi patur mundësinë që teologët dhe klerikët të shprehen për festa të ndryshme, festa të mëdha kalendarike për besimtarët ortodoks, pse jo dhe për tema shpirtërore, shqetësime që ne na mundojnë gjatë gjithë ditës. Sigurisht Radio Ngjarje ka përcjell predikimet dhe mesazhet e mitropolitëve të vendit dhe sigurisht këto kanë ndihmuar më tepër dhe I kanë bërë prezente, po themi dhe mësimit e tyre në mitropolitë e tyre, sigurisht edhe për këtë kemi marrë falenderime nga dëgjuesit që edhe radio dëgjohet në këto zona, sigurisht e përmendët Gjirokastrën, edhe ne kemi dëshirë të madhe që sinjali të shtrihet
edhe të shkojë deri në Gjirokastër për shkak se të shumtë janë besimtarët të cilët jetojnë në atë mitropoli. Por ka qenë vërtet risi transmetimi i predikimeve që bëjnë mitropolitët, qoftë mitropoliti Korçës Irsi Joani, qoftë mitropoliti Elbasanit Irsi Andoni, mitropoliti Fierit Irsi Nikola apo mitropoliti Iberatit Irsi Ignati, dhe gjithashtu dhe ndihma që na është ofruar në materiale që na vjen edhe nga mitropolia e Gjirokastrës, por ne kemi qenë edhe vetë prezent dhe të pranishëm ku kemi sjell për të gjithë dëgjuesit tan, kemi sjell aktivitetet që zhvillohen në të gjitha mitropolitë vendit. Ne jemi përpjekur gjatë vitit që lam pas, po themi viti që u mbyll, që të përfshijim të gjitha mitropolitë e vendit dhe të pasqyrojmë gjithë aktivitetet e tyre shpirtërore, edukative, sociale në radion ton Ngjallja. Dhe sigurisht jo vetëm nëpërmjet fjalëve, nëpërmjet zërit audio pra që prezantojmë në radion Ngjallja, por edhe nëpërmjet pamjeve vizive të cilat ne i kemi realizuar nëpërmjet stafit të Radios Ngjallja. Dua të theksoj që dhe të falenderoj sigurisht edhe stafin e Radios Ngjallja, të cilët pavarësisht se ne jemi të pak në numër, por jemi përpjekur me hirin e Zotit, me mbështetjen e kryepiskopit ton Anastas dhe me bekimin e tij që neve të përpiqemi të ofrojmë dhe të përçojmë të gjitha aktivitetin e kishës pikërisht të gjithë dëgjuesit apo të gjithë besimtarët e kishës sonë ortodokse. E thash, Nikola, që Radio Ngjallja nuk është e fokusuar vetëm tek të krishterët ortodoks, pa jo përpiqet të përfshi të gjithë shoqërinë e këtij vendi, të rinj, të moshuar, prindër, pra të gjithë njerëzit ne shpresojmë që të shkojë mesazhi tek të gjithë dëgjuesit tanë. Prandaj dhe programi është i ndërtuar në këtë formë të larmishme ku të përfshihen të gjithë siç e thash më përpara programin që ne. Le të ndalemi pak tek programi Radio Ngjallja dhe tek emisionet që ajo ka ofruar gjatë këtij viti dhe vijon të ofrojë për të gjithë dëgjuesit tanë, siç është Sinaksari ku kemi leximin e jetës së shenjtorëve ku lexohet çdo ditë nga Radio Ngjallja ku të gjithë kanë mundësi që të njohin jetën e shenjtorëve që ndërrohen atë ditë pra nga kisha e shenjt ortodokse. Është Hierondikoni, një libër tjetër botimi kishës ortodokse ku përfshin thënie dhe jetën e etërve të shenjtë të kishës të shkretëtirës, thënie brillante pse jo, të cilat na drejtojnë dhe na iluminojnë dhe në problemet tona të përditshme, pasi aty kuptojmë që mund të marrim përgjigje edhe për shqetësimet tona. Janë dhe misione të ndryshme të drejtuara nga ju apo dhe nga bashkëpunëtorët e tjerë të Radio Ngjallja, të cilat ne mund t'i përmendim. Në fakt, Nikola, programi i Radios Ngjallja hapet sigurisht me dhjatën e vjetër, edhe sigurisht vazhdojmë pastaj me leximin e dhjatës së re, më pas kemi psaltirin, kemi Hierondikonin, kemi shërbesat live. Dua të them që dhe duhet theksuar fal investimit të kryepiskopit Anastas, është bërë mundur tashmë që shërbesat ofrohen tek dëgjuesit tan nëpërmjet një cilësie shumë të lartë, fal edhe teknologjisë që sot ofron koha, fal internetit. Por kanë qenë një ndihmë shumë e madhe sepse dëgjuesit tanë, edhe për ata që nuk kanë mundësi të shkojnë në kishë për shkak të sepse duhet të shkojnë në aktivitetet e përditshme të tyre, kanë mundësinë ta dëgjojnë gjatë udhëtimit të tyre me makinë, të dëgjojnë shërbesat që transmetojnë. Madje kujtoj që para disa kohësh isha në një qytet dhe aty dëgjova që në radion, pra dikush që kalon aty dëgjonte shërbesën që kryhet në kishë. Dhe për zonat që nuk mundet që të shkojë sinjali na thonë që i ndjekin shërbesat e shenjta të kishës nëpërmjet Facebookut Radios Ngjallja apo edhe nëpërmjet website-it të saj ku transmetohet 24 orë pra të gjitha transmetimet e Radios Ngjallja. Sigurisht pra ka qenë një ofrim i shërbesave në këtë cilësi, ka qenë një ndihmë shumë e madhe për të gjithë sepse të gjithë kanë marrë pjesë në lutjet që ofron kisha. Duhet të theksoj, Nikola, dhe shumë e rëndësishme ta theksoj, gjatë kohës kulmit të pandemisë Radio Ngjallja ofroi shërbesat çdo ditë tek të gjithë besimtarët dhe kujtoi mesazhet e shumta që kemi marrë në atë kohë, por gjithashtu dhe numrin e madh të shikuesve të cilët arrinin me mira sigurisht dhe prasnjë çast nuk u nda shërbesa e shenjtë tek besimtarët fal po themi Radios Ngjallja. Sigurisht duhet të her pas here përsëri dhe përsëri ne të falenderojmë kryepiskopin ton Anastas, i cili ka një dashuri të jashtëzakonshme për radion, por kjo radio funksionon fal kontributit të tij personal dhe investimeve që kryepiskopi bën për këtë radio. Kemi programe të tjera të larmishme të ditës, kemi filluar si risi, Nikola, edhe mesazhin e mëngjesit, i cili do të jetë çdo mëngjes në orën 9, ku këtë detyrë e ka marrë përsipër zyra e rinisë së kishës ortodokse ato që falet të Shqipërisë, ku çdo antari i saj do të bëj komentin e çdo dite, sigurisht këto të përfshihen edhe katekist apo teolog, të cilët do të vinë her pas here të ofrojnë dhe ata kontributin e tyre. Mesazhi do të jetë i shkurtër, i qartë dhe
duke përzgjedhur një mesazh i cili do të na ndihmojë të gjithëve që ta nisim këtë ditën sa më të motivuar dhe sa më të gëzuar, duke falendëruar Zotin për çdo moment të jetës që ai na jep dhe na ofron. Sigurisht, pra tham që më pas kemi sinaksarin, pra shenjtorin e ditës, i cili na vjen nëpërmjet botimeve të kishës sonë ortodokse. Më pas kemi emisionin për fëmijë, pra kemi Biblën për fëmijë dhe pastaj fillojmë dhe transmetojmë predikimet e mitropolitëve tan, të cilët i kanë mbajtur pra në të dielën, dhe në orën 11 kemi kaluar pra intervistën live, e cila do të transmetohet pra çdo ditë nga hëna në të premte dhe do të ritransmetohet, po themi, dhe në fundjavë. Më pas do vazhdojmë pastaj me programe të tjera. Kemi përfshirë që çdo ditë të kemi leximet të librave të jetëve të shenjtorëve. Sigurisht janë të paktë ata që janë përkthyer në kishën tonë ortodokse dhe shpresoj që fal edhe ndihmës që mund të ofrojnë klerikët apo peshkopët apo teologët, kemi jetë më të shumta të shenjtorëve, të cilët mund t'i ofrojmë t'i sjellim me qëllim që dëgjuesit tanë të njihen me jetën dhe veprën e këtyre njerëzve të jashtëzakonshëm dhe kontributin e tyre të madh që kanë ofruar për gjithë shoqërinë. Gjithashtu pjesë e programit janë edhe emisionet, të cilat patën një sukses, po themi, kur u lançuan së pari dhe kujtoi shërbesën e klerikëve tanë, që do të vazhdoj përgjatë gjithë këtij viti, por gjithashtu edhe dëshmitë krishtere, të cilat do të jenë emisione të cilat do të vinë në mbrëmje, do të përfshihen programet e radios edhe tema sociale, sigurisht duke kontaktuar me specialistë të fushave, por edhe me etër shpirtëror, me klerikë, të cilët do të na ndihmojnë për të përçuar mesazhe vitamina shpirtërore për shqetësimet që preokupojnë shoqërinë tonë në këtë vend. Në fakt, në Radio Ngjallja atë Gregorin në intervistën e ditës, por dhe emisionet e tjera, jemi munduar që të sjellim sa më tepër shqetësimet dhe problemet e qytetarëve, duke folur dhe për disa problemet e shoqërisë shqiptare, siç është aborti, dhuna, shkollimi tek fëmijët, komunikimi mes prindërve dhe adoleshentëve, pse jo kujdesi që duhet të tregojmë për të moshuarit, dashuria për njëri tjetrin, respekti, mirëqenia e të tjerë. Për këtë emisione në studion e Radio Ngjallja kanë qenë nishëm ekspert të fushave sociale dhe psikologjike, por gjithatë i kemi ndërthurur dhe me një zë nga ana klerikeve tanë se si shikon këto probleme kisha, duke i dhënë një përgjigje të ndërthurur me të dyja zërat. Por jo vetëm kaq, Radio Ngjallja këtë vit do të ketë rrisi apo jo persona të tjerë të cilët do të vinë të të kontribuojnë në Radio Ngjallja duke sjellur një larmi emisionesh. Duke parë shtrirjen e Radios Ngjallja, duke parë seriozitetin e saj, duke parë se ajo përfaqëson kishën ortodokse, sigurisht na janë ofruar shumë njerëz të cilët vinë nga fusha mediatike, njerëz të cilët vinë nga arti. Me disa prej tyre kemi nisur tashmë bashkëpunimin, por me të tjerë jemi duke finalizuar, po themi, marrëveshjet tona për të vazhduar dhe për të kontribuar për të ofruar më të mirën që neve mundemi. Dua të them dhe qëllimi ynë edhe vizioni ynë i kësaj radio është pikërisht, Nikola, që ta bëjmë Radio Ngjallja një nga radiot ndër më të mirat që operojnë në vendin tonë. Dhe sigurisht mendoj se dhe shpresoj që kontributi i këtyre njerëzve që vinë nga fusha të artit apo të medias do të japin një tjetër impakt pikërisht pranisë Radios Ngjallja në vendin tonë. Dua të theksoj se tashmë ka nisur leximi librave të kryepiskopit, libra me një vlerë të jashtëzakonshme, po themi jo vetëm për të krishterët, por për të gjithë shoqërinë, të vinë ato nëpërmjet të zërit mjaft të njohur të Radio Tirana, Zotit Viron Noti, të cilin dua ta falenderoj për zemërsisht që vendosi me dëshirën e tij të vi tani dhe të marrë përsipër të na sjellë për të gjithë dëgjuesit e Radios Ngjallja të gjithë librat e shkruar nga Kryepiskopi Anastas janë botime të kishës sonë. Por gjithashtu dhe personalitetet të tjera, për shembull, dua të sjell për të gjithë dëgjuesit dhe praninë e një ndër aktorëve të rinj të teatrit, pra një njeri talentuar që është Zoti Kristian Koroveshi, i cili na ofron dhe na ka sjell për neve edhe letërsinë klasike, pra ka bërë që nëpërmjet mikrofonave të Radios Ngjallja të përçohet libri i famshëm, libri klasik i vëllezërve Karamazov, pra Dostojevski. Por gjithashtu së fundi kemi dhe tjetër personalitet që ka ardhur, një djalë i ri talentuar i cili vjen nga teatri kombëtar dhe ka marrë përsipër për të sjellë tek neve të gjitha leximet që janë botuar në revistat periodike, pra botimet kishës ortodokse, ku përfshihen kulturë, theologjisë, shkencë, të gjitha këto do të vinë pothuajse disa herë gjatë javës për të gjithë ata njerëzit të cilët janë të apasionuar dhe të dhënë pas
artit, kulturës, dijes, por edhe për ata njerëz që duan të njohin më tepër dhe më thellë edhe teologjinë. Kështu që janë të tjerë që kanë dëshirë dhe unë shpresoj që t'i kemi në radion tonë këta njerëz, këta personalitete të cilët janë shumë të dashur për edhe për publikun. Shpresoj me hirin e Zotit edhe e thash Nikola do dua ta ripërsëris, synojmë dhe kemi dëshirë me hirin e Zotit me bekimet e kryepiskopit ton Anastas që Radio Ngjallja shumë shpejt të jetë një ndër radiot më të mira që operojnë në vend. Në fakt pater i kemi ardhur në fund të bisedës tonë për shkak të minutazhit. Duhet t'ju falenderoj që ndatë me ne këto mesazhe për një sezon të ri në Radio Ngjallja. Gjithashtu duhet t'ju falenderoj dhe për ndihmën që keni dhënë në emisionin tim i ftuar i ditës ku shpeshherë çdo javë keni qenë i ftuar dhe keni ndarë me ne tema të ndryshme shpirtërore. Duhet të falenderoj gjithashtu dhe bashkëpunëtorët tanë më të ngushtë. Pikë së pari falendrimi im i parë shkon për kryepiskopin Anastas, i cili fal investimeve dhe bekimit të tij ka arritur që zëri Radio Ngjallje të shtrihet në shumë qarqe të vendit. Duhet të falenderoj gjithashtu dhe mitropolitët që shpesh herë kanë qenë dhe na kanë ndihmuar me infrastrukturën në pasurimin e materialeve shpirtërore, si Hirsi Ioani, mitropoliti Korçës, Hirsi Andoni, mitropoliti Elbasanit. Gjithashtu do të falenderoj dhe Hirsi Ignatin, mitropolitin e Beratit, Hirsi Dimitrin, mitropolitin e Gjirokastrës dhe Hirsi Nikolën, mitropolitin e Fierit. Gjithashtu do të falenderoj dhe bashkëpunëtorët tan më të ngushtë Aleksandër Dimroçin, cili çdo javë na ka sjellë materiale shpirtërore, Ana Baba e të tjerë. Shpresoj që mos harrojmë dhe emra pasi janë të shumtë, duke mos harruar dhe teologët të nderuar si profesor Dimitër Qiosa, profesor Thomas Shkira dhe profesor Thomas Çomanin. Në fakt duam të shtojmë edhe diçka patërsa i takon dhe infrastrukturës digjitale, siç është websajti i Radio Ngjallja dhe komunikimet e tjera siç janë Facebook dhe YouTube. Unë ju falenderoj Nikola që ma sollët këtë në fund të bisedës e për të folur pak edhe për transmetimin në internet të Radios Ngjallja. Sigurisht website-i i Radios Ngjallja ka qenë një ndihmës shumë e madhe për të gjithë. Po themi ata njerëz që kanë dëshirë të familiarizohen me mësimet e kishës, por gjithashtu një ndihmë shumë e madhe ka qenë edhe Facebooku, siç e përmendëm, por edhe YouTube-i ku prezantojmë punën e kishës sonë pra për të gjithë shoqërinë e këtij vendi. Dua theksoj gjithashtu dhe për rëndësinë që do të ketë website-i i Radios Ngjallja, pra ku secili mund ta gjej, mund ta kërkoj pra në Google në www.radiongjallja.org, ku do të hedhim të gjitha emisionet audio përveç edhe video që neve i kemi hedhur e pasere, por gjitha emisionet që transmetohen në Radio Ngjallja do të gjeni të gjitha në website-in e Radios Ngjallja. Pra, cilido që nuk arriti do ta dëgjojë një emision në një orar të caktuar, sigurisht mund të kërkojë atë, mund ta gjejë këtë emision në Radio Ngjallja. Ne do fillojmë të hedhim të gjithë arkivën e Radios Ngjallja, pra në website-in ton, dhe kjo do të një punë shumë e madhe, por besojmë se për shkak të rëndësisë që kjo ka, për shkak të kërkesave tuaja, shumë shpejt çdo emision që është transmetuar në Radio Ngjallje do të uploadohet për të gjithë ata njerëz që kanë dëshirë ta dëgjojnë ose ta tiri dëgjojnë kështu me radhë. Do të vazhdojmë sërish të Nikola dhe me videot që do të vinë, po themi, nga aktivitetet e kishës që zhvillohen. Do të përpiqemi që të gjithçka ta hedhim atë online, pra të jetë aksesueshme dhe kushdo mund të hyjë të gjejë emisionet që ai dëshiron pikërisht. Ato emisionet që transmeton Radio Ngjallje. Patër, të falenderoj shumë, të ndurur dëgjuesit. Faleminderit dhe ju Nikola dhe dua të përgëzoj edhe këtë, të uroj një vit të suksesshëm, edhe këtë vitin e ri që kemi nisur dhe sezonin e ri që kemi nisur në Radio Ngjallje me intervistat e ditës. Të ndurur dëgjues, i kemi ardhur në fund të intervistës për sot që ndroni me programin tonë vim. Bashmirë dëgjofshim. Ndoqët i ftuari i ditës.